Ja, pra ku ndodhemi në një nga liçenet më të bukura të Shqipërisë mesme të zonës së Dumrez. Ky është liçeni më i madh, ka rreth 89 liçene në këtë zonë. Sa liçene ka tua? 86. Ka rreth 86 liçene, të gjithë natyral, sigurisht, po ky është më i madhi. Dhe po ta vini re, është një liçen i cili ka një hapësirë të konsiderueshme. Dhe këto minimale që quhen, që mbahen me kostyma që janë shumë interesante, po dhe po trotullohesh këtu për shembull, nuk vjen liçen dhe mund të trotullohesh ja dhe nga ana tjetër. Ja, nuk rrashën liçen, domethënë ju mund të vini të vizitoni këtë liçen, i cili ka vlera shumë të mëdha. Po të shikoni edhe këto zambakët që janë këtu. Ato janë sa bukur janë zambakët. Hapen në mëngjes. Këto zambak hapen në mëngjes edhe nuk mbyllen më, domethënë. Kanë vite që rrinë ashtu të hapur. Kështu që mos ngroni, vizitoni këtë liçen të bukur. Ju përshëndes gjithë.